Pse është i rëndësishëm dhe fort i rëndësishëm flamuri bandës Vatra? Aty ka dhe një shkrim dhe një datë. Në Amerikë, ta shqiptarë që kishin shkuar, kishin dhe shoqëritë të tyre, kishin ndërtë tjera dhe shoqëri, se të thuash të vogla, me instrumentist që kryonin banda, tjera tjera, jepshin koncerte. Dhe mas krimit të shoqatës Vatra, me aktivitetet që kryoheshin muzikore, me nduan që të kishin dhe këta në shoqatën Vatra, të kishin një band. Dhe u mendua që kjo band të quhesh banda Vatra. Dhe këtë e ka dhënë Pajkonica, që të quhet banda Vatra, banda kombëtare Vatra. Dhe shoqata ndërnovare bashkimi dhuroi parat, u mbrojnë parat, dhe than që të shkruhet të vëthy në flamur që është dhuratë nga shoqata, shoqëria në bashkimi ndërnovare 1918. Më lejo të përshëndesim pak Efthim Dodonën, me që është një vatërli trashëgimtar, sepse babai i tij ka qenë pjesë e bandës Vatra.